Ish efektivi i policisë ariantase do të qëndroj në qëli të pak të nderi në fund të hetimeve. Më 5 gusht, Gjukata e Vlorës saktoj për të masën e sigurisë arrest me Burg, por ish komisari nuk e ka ankimuar në, në apel vendimin. Lajmi konfirmohet për jurë një zulbenja nga avokati i ishtë shefi të komisariatit të Himarës. Ariantase, së fundmi me detyrë shefi policimit në komunitet në Elbasan, të eksangiste një gomone në plajën e potamit aksidentoj për vdekje 7 vjeqare në Nada Avdia. Akuza që është ngritur mbi tasën është ajo e vrasjes me dashje e indirekte, pasi ai hyri me mjetin lundrues në një zonë të palejuar. Me akuzën e ngritur, tasa rrezikon nga 10 deri në 20 vjet burg, ndërsa avokati i tij nuk pranoi të komentojë mbi kualifikimin e veprës penale. Ishte prokuroria e Vlorës ajo që ndryshoi akuzën e vrasjes nga pakujdesia, të cilën e kishte referuar agjencia e mbikëqyrjes policore, duke ngritur atë të vrasjes me dashje.